Tre, përshëndetje nga studio Ordi, jemi live në një premje pak më ekstreme. Klientja që orëmi për e flok ka dhëmë është pak mojët në një gjeshtë. Apo? Folë më së tërë. Vesh një gjithë këmë të bërë. Ndo këmë bërë. Ok, ma urë vesh pak kota. Të këmë ikë pak, ma pak se një gjithë. Se ovaj duhet më të koha një jetë atë ruo. Prej juve du me pa në dit a ma shumë për përshenjë kështot, apo që shqipat? A edhe shqipat? Kse po këna dhejna? Replicativa. Pois pensei se é que não vou ser em burro. Baixa isso, não? Uau! Jemi në rego? Shumë. Qe? 30 sekonda punë. Por shpresoj që ti kanë hije. A do të përqenë? Po. Sigur? Shumë. Vesh më shnet? Era por që i kumë prej që ka shkurt. Vesh më shnet? Falimin deri, t'lumë shindur. Vesh më shnet?